Kishte vrarë 13 gra, vdes në spital nga COVID, vrasës si serial. Ka vdekur në një spital nga koronavirusi në moshën 75 vjeçare, Peter Sutcliffe, vrasës si serial. Ai ka rezultuar në Britaninë e Madhe, pra ai ka rezultuar pozitiv me koronavirus COVID-19 dhe gjithashtu kishte edhe probleme të tjera shëndetësore. Shkaku i tij vdekjes do të hetohet nga mjeku ligjor. Ai vuante, po vuante dënimin në burg të përjetshëm pasi u dënua për vrasjen e 13 grave në Anglinë veriore midis viteve 1975-1980. Peter u dënua në vitin 1981. Ai kaloi disa kohë në spitalin Broadmoor në Berkshire, para se të transferoje në burgun Frankland në vitin 2016. Ai ndrojet në spitalin në 13 nëntorë.